Koji šok, Mir Sarlat na Gamecast ili Uniomeci, sad jeni tu, u tu baš memu na avantura te maksit, po škojim, po vaš dojim, čurim čelka, bot me maksin, jenam bet će tu, ka ere nuk je nadalj prej, kaži već čurim će tu, aha, nuk je nadalj prej mojelit, ajde, që në dyjet jem ra, ah, fort po kërsit që në qëso mërë djallë. Ajde tash, tash më mërmendja se, veç të ulim edhe pak që shtu që, të marim, që kjo më doket që kom i ka përcy, po, pak pare rash në dyjet. Aha. Tash dhe me me këqyrë qame, bo. I kështu... E ti qështu... Qa po bërtet ti kishe po bërtasu me? Që tash të kalëzojnë ty? Kuku! Nuk e kom pritë se orë qajqa ty. Ka dore? Pubertit nja? Juhu, ju ljashu në juve. Vesh ta marrë që të synin tem, une. Ta punojmë këtë synin, hajde kare. Qesh rash pak pare direkt. Tash kështu po zhrypim, kështu qëri këta ton kontu për cila. Ua, aha. Më falni. Po. Aaaa, mundu në ma i mëreja. Shkova une, bërtit një usat doni. I lashune. Qash mire këm bo se kisho u bo rekord vet. Qëka në këto farë eshënat e dinosaurusit? Që tash këto... Këto na duhet tash me mendu pak ma shumë. Mas pari e nëzirim qëta. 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 Ja. Që kjo na vyn... A bon, a është e gotë kjo? Po, ha? Mirë, këto e kalum. Po tash... Edhe kjo nëse është e gotë? Aaaa... Prit njerë, prit... Aha... Prit një minut, prit... Këtu duhet me mendu janarët e mi... Pak ma shumë... Po provojmë njëra, po bojmë qështu diqka. Ta në këqyrim. Pelidhim qëta qështu. Këto. E tash këta pëqojmë qështu. Ha. E qëka pa një. E tash në vynë me qu qëto. Qësht tash me lidhë qërë kjo së është të gëtë. A, për pakej. Shbojmë edhe diqka. E...
Само от мембри етаж. А, брити. Та ж вече ке нам е сиш, то? Експерт јо, ма. Ес по им ранда, покшу им таш чалкон шпил. Takes you through the tomb of the five giants. My powers are weak deep down underground, Max. I cannot speak to you once you go there. I'm going underground? Куку. Alone? No. Кто крит гигант кокан? I will be with you again. Huh? The other side. Okay. That's okay. I can do this. Syni. Unë të arshe hu pa jetën. Dhe mba që jetë tishtu po të ngrejmë na. Kua ka donë edhe kjo Maxi që t'ka o ka hin. Nësi u pelqenë shok që kjo loj normal. Duheni me bo like edhe komentoni aty edhe diçka deshta mi thonë. Kini haru me mbo subscribe-a, kini haru me mbo share. Ju kësha lut me mbo video të mjas, shares, gjdo video bënë një share në Facebook ose dika. E, tash. Bravo, Maxi. Këtu pa ku ka boci tërë. Edhe mu vëlla, u të pëtut në shumë. Kua ka do me iqë këj Maxi? Ohoho, ku me ditë që a duhet tash me bo? Ku? Ajde pjanisim, mjaronat e mi. S'kena qka tjetër me... Për provojmë qëto që shtu njëherë. E qëtu që ako? A ku të me hi morë qëtu? Për të njëherë qëtu? Kjo kjo veç për synin me marë. Po edhe... Kryt e skeletit na vyn me shty. Aha. He. Ekspert jam veç. Nuk do me thonë se o që kjo që ajo. Se këtu në këtë pëmë së mu i mund gjit. Pe marim njere që kryt e skeletit. Edhe... Prit një minut. Maso mirë qëtu. Pe ngrejmë qëtu mranda pe shtim. Në shta vynë me shtim mranda. Ta shkëqyjmë po dalim këtu. Kuku. Njo e ullim tash edhe katër, a? A, që tu kena me po, që e redo një ku tu koka? A, se kum po? Kush ka ndrilë gjithi? Po kul, po ku mi gjithë tjera? Aha. A, dhe si që e redo një pesho? Peshtim qëta poshtë, hajtë bjerti poshtë që ashtu. Që kura mërë vlakë shtu. E tash. A bënë kështu me bu diqka une. Pelojmë qëta njere, ose jo, pe krymë. Mu ishim që tash. Këto qërë ku më kape. Po mos më kapa ty. Qa ashtu njere. Ti
ja fusim. Što? A, kapu! Pa, seba, maksine! Vešmo sam tu i se pifilimit. Jedno ko pifilimit. Ura, evo, pošt već ta ulji mele. Če ta pošt, ba se na... Ba se hupem ta džuj mele što tu. Pokširim čel habot. Kočiš kadrile, že stiki s mundanimi besu. A pše se žido ljoj po naš kon mazor, ale mazor. Pič tu i taš pja, da jerim. Hajde taš maksi, bravo. Bravo. Ček jo, što Maximus. Pelidim što ćeš to sigurt. E, ne li taš? Če da njoj je džetem? E, dy džetem. Prit, njer pe morim, e da sa nakan bet pošt. Peštim što ka dalje. Hajde, hajde. Max puntorje ti, a? Edhe... Që to e shtu im posht, më mërmeni... Pelojm njëre që tu që e posht. Pe marim edhe që tjetren... Dyqysh. Aha. Prit njëre. Prit njëre veç. Veç njëre, Maxi, prit. Ta shpe zgatim që ta që tu, edhe... Po që shme hyp në eltë? Së është mirë diqka. Këtu kena me mbet pak ma shumë. Si që shëshini edhe loja po zgatë ma shumë tash se... Ma zërë se në vyki ka 10 minuta me kalu një... Një asine. A... Kjo tuko ka shumë e gatë mërë djaj. Qështu që... Ta shi shduft me mujt me... Që që? Ha... Pa iri e kalua e... Që që? O, tash që shkoj Maxi, hype dhe qëtu, njëtja. Njëtja. E, tash kena edhe qëto. A jën bet edhe dy poshë zi sa jën bet. Ku, kështu hype dhe qëtu. Lisë di sa jën bet, tash këqyrim. Edhe dy të manë ko kanë betë. Po, a bon me këcijun e pishtujt mos me dekë? Po. Hajde një, tash bashkë po këshujim që ka botë. Bile tash e dim rrugën që shme mund gjitë nejnë. Hajde edhe ty po të shtym. Hajde tash po këshujim që ka botë. Ku je në tash, mëre? O, Lost in the Dark. Shok. Ma merë mendja se ju ka pëlqy që kjo pjesë. Qështu që më ka pëlqy edhe mu. Nuk më interesan e ju ka pëlqy ju. Jo. Ja, bo ba e gare, shumë më konë mirë. Edhe, normal, mos haroni me bo share, mos haroni me bo like, mos haroni me komentu edhe tash jena qëtu.
Вчера не слушаш ши ни еден тер. Ма са ме бо субскрайб јукша лют. Тон ме бо шер сама шум. Се оне бо бојќи до детка дю видео пи бој пра јуве. Често че јукша лют боне ни шер на Фейсбук. Еле фаќен теме Фейсбукит еле ктот јутубес. Чдо видео. Ју пршен дес. Мат мир тјени.